Petov, janë të ndodhë disa gjera shumë... Uh, janë të razuirat. Janë të shumë në Petov. <laughs> Qëfar është duke ndodhë? Dhe me thënë, uh, ka disa vjetë të, në, që në Universitetin e Tetovës janë duke u bërë protestat vazhduesh me uh, shfaqen pak kënajtësi pre studentve uh, edhe tani kjo bilet tash tash më u bë më madh rasti me profesoreshën Besiana Mehmeti që uh, dolën në protesta, shkuan uh, në zgaboj para disa ditësh në polici ë uh, do të vazhdimisht edhe tani zgjedhja e kryetarit të ri të komunës Bilal Kasalmi Dhe kjo ka sjell uh, sot madje kishte një prerje drujve po për prerjen <laughs> e drujve nëse kur do postohet kjo mund të jetë kanë kaluar 2-3 ditë <laughs> nuk e di ma. por mund të uh, ketë druhi çu <laughs> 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 dru, <laughs> mund për... me ka kreti kem pra atë <laughs> për... <laughs> ama tetova gjatë kësaj periudhe uh, shumë është kështu të themi një burim i i ngjarjeve. Tani edhe unë do doja të fokusohemi pak të kjo më më aktuale nëse do e quaja. Qëfar është duke ndodhur me rastin uh, e profesoreshës Besiana Mehmeti? Uh, a mund të na e tregosh pak se në mënyrë themi kronologjike historinë që kanë ndodhur uh, reagime që janë uh, që janë paraqitur. Po i jeti the shumë mirë, uh, ka ndodhur protesta të vazhdueshme, megjithatë unë do të kisha thënë të vazhdueshme, por jo të mjaftueshme për shkak se Universiteti i Tetovës sidomos, por edhe ars, i gjithë arsimi i lartë në Maqedoninë e Veriut ka shumë arsye për të protestuar dhe uh, aq shumë arsye sa që nuk e di kemi kohë edhe ditë uh, që të protestojmë uh, aq aq shumë. Uh, Studentët e fakultetit të arteve, disa uh, student shumë të gudzimshëm, patjetër do të thuhet për shkak se mm. e, ajomet e cilën janë përballë të studentë, janë përballë dhe po përballen shumë studentë të tjerë, megjithatë nuk uh, e kanë guximin e këtyre të parëve që të ti flasin haptas këta uh, problemet e të tyre dhe ti protestojnë. Uh, ata uh, të njëjtët studentë uh, ndër vite janë përballë uh, sipas atyre, pra sipas deklaratave të atyre edhe sipas disa dëshmive të cilat i kemi siguruar ne si gazetarë janë përballë me një dhunë uh, psiqike sistematike nga ana e profesoreshës uh, Besiana uh, Mehmeti. E, e njëta vazhdimisht gjatë ligjëratave sipas studentëve i ka ofenduar ata ju ka uh, i ka demotivu për mësime dhe ju ka uh, ligjëruar në një formë e cila është në kundërshtim me të gjitha këto kotet etike morale por edhe ligjore, sidomos ligjore me këtë veprimin e fundit ku uh, u publiku një video incizim, ku dëgjohet profesoresha Besiana Mehmeti se si një student e kërcënon edhe i thot se do e ka për fyty. Mm. Dhe me thonë, kemi arritur në një stat ku profesor, një profesoresh universitare uh, e një universiteti i cili uh, e dim të gjithë është hapur me gjak edhe me shumë sakrifica uh, e arrin që ta një losë emrin ati universitet, apo të tentoj ta një losë emrin ati universiteti, duke i tha një studenti se do të kap për fyti. kjo është, e, e, nuk du të fokusohemi vetëm të kjë ras, për shkak se kjë ras është vërtetu, me gjitha sa raste ka të tila, sa studenta jo profesoresh mund të kishtë kapur për apo të kishtë kërcnuar, se do i kap për që ne nuk i dim. Uh, edhe studentet një dit vendosen që është bol, dhe më uh, dhe të ofenduese, uh, ato vendosen të ja të japim ja fund edhe të bojkotojnë mësimin. Uh, studentët rreth uh, 20 ditë apo më shumë, 25 ditë kanë bëkutuar mësimin në Fakultetin e Arteve, jo vetëm London e profesoreshës të Besiana Mehmendi, por të gjitha London, përshka këtë edhe të pak që patën me dekanatin, përshka këtë si dekanati përgjigja e dekanatit ishte shumë skandaloze. Uh, Cida ishte? Ata ju, ju kërkoni studentve që a di një shka pajtoni me, pajtoni me profesoreshën e dhe këthe unë në mësim, përshka këtë e komisioni të cilin e të mund të angrem, mund të gjatë të tre vite dhe... dhe, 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 tre vjetë, po, mund gjatë edhe dherit në tre vite, studentët prej kësaj përgjigje u motivun që të dalin në protesta edhe jo të mos negociojnë më me dekanatin. <tës> Protestat faktikisht rezultuan shumë të sukseshme, nuk e di ashtë thonë ma herët kjo, ose faktikisht do, do ishtë thonë uh, um, se nuk e di kur të transmitohet podcasti, me gjitha të dekanati i, nga, presion, nga gjithë presioni i aktivistë, i studentve, i, i ish studentve, dim që këngtarja Elita, Ziberi Vajza e solistit mm. Elita 5 doli edhe deklaroj se po edhe ajo ka qenë një ndër viktimat e dhunës psikike të profesoreshës e, Besiana Mehmeti uh, dhe me thani, e gjithë uh, kjo presion e bëni deka, dekanatin që profesoreshën universitare docenten faktikisht uh, Besiana Mehmeti ta bëj profesoresh dytësore në kuptimin tashmë mm -hmm profesoresh uh, do thiret kjo e, e njëjta vetëm nga ata studentë të cilët do zgjedhin që ta thinin profesoresh, të tjerët do zgjedhin një profesor tjetër alternativ që u është dhënë mundësia. Un kam informacione se nga viti i parë deri në vitin e katër asnjë student nuk e ka zgjedhur profesoreshën Besiana Mehmeti që t'ju ligjëroi dhe eksistoi e njëta ka ngelur pa asnjë student edhe sot lirisht mund t'ju ligjëroi mureve dhe t'i ka, ka për fytyrë muret. Nuk nuk e kanë zgjedhur. Do me thonë, studentëve ju është dënë mundësia që të zgjedhin lëndën e historisë të mbajnë. Si lëndë zgjedhore, do me thonë, në fakultet? Jo, nuk është lëndë zgjedhore, me gjitha të ka dy profesorë të cilët e ligjerojnë, edhe mm studentët du të mund të zgjedhin mes këtë një dy profesorëve e para është Besiana Mehmeti, e i dyti profesor nuk e mbaj me e, emrin, me gjitha të, të gjithë studentët sot e kam pasë zjedhjen, edhe të gjithë e kishin zgjedhur zjedhur profesorin tjetër alternativë, dhe jo Besiana Mehmedi. E, Besiana sot ka ngelur e, një profesoresh në Universitetin e Tetovës, e cila nuk ligjeron asë një studenti, përshka këse asë një student nuk ka shprehur dëshqiren që të ligjerojme, që të ketë atë profesoresh. Uh, Qëfar ka ndodhur me, uh, me se um, sa më kujtohet lidhesh të disi çështja edhe me një reagim në Facebook ose një një koment në Facebook të njërit prej po. studentëve apo jo a si si lidhet kjo me gjithë historinë uh... Po do të thonë gjithë këtu filloi studenti yeah. një student Ardi Lena uh, të gjithë dim se profesoresha Besiana Mehmeti është bashkëshortja është pra e Shkodran Tola e pra drejtori i ansamblit uh, shtetror këtu në no Maqedoninë e e Veriut edhe e, Shkodrani, pra dritori në profilin e ansamblit në Facebook, në profilin zyrtar, duhet seksuar zyrtar, duhet me thonë të ansamblit në Facebook, kishtë e publikuar um, uri me ditlingje në Valmir, pra një bashkë partijaku të ti që ndodhi të jetet e sekretar shtetëror për kultur, këtu në maqësënin e verjut. Mm -hmm. uh, ja në një profil në profilin zyrtar të ansamblit, edhe studenti Ardi Lena kishtë pakët postime dhe kishtë reaguar me ha pra kishtë qeshur, përshkak se është, është për të qeshur, në kryetare të institucioneve të cilat paguhen me taksat e qytetarëve për të ju uruar edhe për të bërë tek ajo tjetrit këta personat e, e pushtetshëm duke ju rudit linjën kishte edhe postime të tjera si mos ia uh, fikni uh, tymin drejtorit ose kuta diunë postime të ngjashme tërësisht jo profesionale uh, web faqe kjo që duhet të leksuar se mirë mbahet nga taksat e, e qytetarëve do të thonë uh, Ardi Lena kishte reaguar me haha dhe profesoresha Me një herë atë ditë i kishtë shkruar në Facebook edhe të njëjtë atë mesajët të cilat ja kishtë shkruar, uh, i kishtë bëha në i kishtë fëshi për shkak se uh, ja ka marrë vendja se studenti mund të bëjë screenshot. Uh, um, me gjitha të, uh, me gjitha të të nesër me, uh, profesor e Shabesiana Mehmedi, thot studentit, uh, ma të regomë simin e fundis. Edhe, edhe kjo, kjo është ajo pjesa që është në incizima. Kjo është rien, incizuar, aha. po. Uh, studenti me të drejt i thot, nuk e di, Dhe në momentin që studenti nuk e dinë mësimin e fundit, dënoje për mes notës ose ku të si këti atë metodën e vlerësimit, për asë një moment mos e bulizo. Në momentin që studenti thot nuk e di, edhe profesor Asha fillon të bulizoj me fjale, dhe i thot, uh, si nuk e din, tashat shatë fillojme të gjithë të zgërdhjemi, si ti nuk e din këta. Dhe më dhe më dhe më dhe më qeshur ose të zgërdhimjes, nuk kështu, ka e ka aludu direkt në zgërdhirjen e tij në profilin e bashkëshortit të saj dhe më pas për të uh, për të e skaluar situat, kur e skalonet e situata, kjo edhe vetë profesore ashtë e pranonë, një farëforme ku i thot studentit se halë i jotë kanë gelë që të qeshet me familjarët e dikuit. Pra, mm -hmm. studenti është, ajo një farëforme dhe pranonë se i gjithë kjo, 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 kjo farë, nuk e di si ta quaj, kjo farë gjëja ka ndodhë përshkakte se a studenti është ka reaguar edhe është zgërdi në, në, në Facebook. Um, uh, më pas del nga klasa dhe kjo profesoresha fillon ta bullizoj me thot fytyrën e ignorantit, mos ma bën ë uh, bërtet deri në atë pikë sa një studente uh, të cila uh, të cilës nuk ja di emrin, uh, pason një sulm ë uh, do të them panic attack, sulm paniku. Sulm paniku ë uh, sun paniku edhe përfundon në spital e njëta ka edhe vërtetim nga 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 psikologët për shkak të dhunës psiqike sistematike që ja ka bërë profesoresha edhe nga të gjitha ato zhurmat kanë diku aq keq në gjendjen e kësaj studentes sa e njëta ka përfunduar në spital në gjendje jo të mirë shëndetësore mm. psiqike. Do të thonë gjitha këto, gjitha këto dëshmi, studentet para praktikisht ja kishin treguar dekanatit, dekanati nuk i kishte interesuar, nuk nuk ja kishte, do sipas tyre kjo punë do të ishte zgjidhur me një kërkim falje, do të thonë imagjino Ilir edhe edhe edhe, edhe Muhamedi profesoresha pas gjithë kësaj kur fillonin kur filluan uh, studentët të bojkotojnë mësimin ju tha studentëve, a dini çka ktheu një mësim dëm më kërkon ju më falje edhe do vazhdojmë. Do të thonë ajo kërkonte falje nga studentët në mënyrë që ti kthej studentët hmm. në mësim. Do thonë ka aq shumë uh, um, a shumë thyrje ligjore, morale, etike, a shumë gjëra të pakëndshme krejt kjo histori sa që nuk i dia ja vlen të edhe edhe të diskutohet secila secila prej tyre. Çka është e rëndësishme është fakti që studentët një zëri umblodhen edhe dolën protestuan. Uh, Ende më rëndësishme është se studentët një zëri bojkotuan mësimin edhe i than boll dhunës psigjike nga nga ana e profesorit Besiana Mehmeti. Tani a jam unë i kënaqur me numrin e protestuesve? A do kisha dash të kishte shumë shumë protestues? Jo vetëm këtë protestë, por të gjitha protestat e tjera, kjo është çështje çështje që, që mund edhe ta diskutojmë. Ë uh, tani uh, kam dëgjuar opinione, mendime të themi nga njerëz të ndryshëm që kjo kjo situata, kjo situata uh, disa prej tyre është dukur pak ndoshta uh, do shta e egzageruar. Do themi që për shembull ka pas njerëz që kanë thënë që uh, Madje një komend, një postim, nuk e di ku, uh, thot që uh, Po që farë se i ka thënë, do të ka përnë përfyti, uh, neve në ka në rahë në klasë, kjo ajo, kjo së asgjë, ka disa rast e tjera që kam dëgjua që kanë thënë se përshemu um, uh, incizimi që është bërë, ka qenë disi inskenuar që e kanë bë me, me para përgatitje, atë uh, themi atë e të gjithë të gjyra. A uh, janë këta gjyra cilët uh, mund, themi, ja, mund të vërtetohen disi, ose që janë vërtetuar disi? Gjithka është të vërtetuar, faktikisht, studenti e, e ka të vërtetuar që në momentin kura i ka reaguar në Facebook e, për bashkëshortit të uh, profesora Shëzbesiana Mehmeti, e njëta minjerë kishtë reaguar në messengerin e ti ku i kishtë shkruar, më pas është të vërtetuar, janë të vërtetuar edhe datat se kur ka ndodhur gjithë kjo, e kemi vërtetimin e e e psikologut të studentëve të cilës ju përkëtsu mm uh -hmm. -huh. gjendja kemi dëshmitë i ish studentëve kemi një ë uh, domethënë është një rast shumë specifik ku um, një viktim e, e dhunës psiqike, më pëlqen ta quaj viktim për shkak se janë viktima të dhunës psiqike të profesorës Shoshbesiana Mehmeti dhe ka deklaruar në polici se um, tash 8 vite është student në Universitetin e Tetovës por nuk arrin të diplomoj për shkak të disa të disa pak nacive edhe të disa keq kuptimeve që i ka pasur me profesoreshën Besiana Mehmeti dhe i njëti vetëm pse i është kundërvi profesoreshës Besiana Mehmeti, kjo e fundit Besiana i ka trokitur në dyer në katër të mëngjesit në shtëpinë e tij ku ka tmerruar familjarët e tij, fëmijët e tij, ku është dashur edhe të vi policia edhe të intervenojë. Do të situata është kaq keq, mm -hmm. situata mund të jetë shumë më keq. Në këto raste i dim, po ka shumë raste që ndoshta edhe nuk i dim. Ëh, uh, unë e kuptoj me ndësin se, me ndësin se uh, edhe qfar, dhe më thonë, popullion jonë u shtjetë me me ndësin edhe qfar tash, dhe më thonë, ne, kjo është edhe arsua se pëse ne nuk protestojmë, dhe më thonë, okej, okay, sot uh, profesor e bëni këtë edhe qfar neve nga ka bëmë keqë, dhe më thonë, ne gjithmonë e krasojmë një të keqë të vogël me një keq, të keqë më të, më të madhe në mënyrë që të heshtim, por uh, fatkecisht një, uh, fatkeqësisht domethënë i kemi i kemi këto komente, uh, më pëlqeu që studentët nuk është se i jo varrën veshin shumë këtu në komenteve dhe dolën në rrugë për të për të protestuar. Me që jemi të protesta, ti ishe uh, nëse s'ka edhe pjesë e protestave që u bën gjatë kësaj dite. Uh, si a, si ishte numri i protestuesve, si ishte atmosfera themi Uh, çfar, çfar Adhe si uprit, ndoshta, policis, pasi, pas, uh, çfarë gjendje ishte. Edhe si u prit ndoshta edhe nga forcat e policisë, pasi pash uh, lexova që disa prej pjesëmarrësve në pro në marrë në repartin policor pastaj në në Tetov. Po duhet të theksohet se asnjë uh, policia nuk ka intervistuar asnjë protestuar për protestues për shkak të protestave. Mm -hmm. Policia ka intervistuar uh, dy studentë të cilët kishin paraqitur protestën uh, për shkak të dyshimeve se këta dy student kanë publikuar një video incizim i cili si pas profesoreshës Besiana Mehmeti është kryer në mënyrë ilegale. Me Më gjitha të është paradoxale për shkak se në momenti kur ti e incizon një krim në mënyrë që ti të vërtetosh të kesh dëshmin pra se krimi ka ndodhur nuk mund që prokuroria apo policia të të pse ke, pse pse ke siguruar vërtetime apo pse ke siguruar dëshmi për krimin. Mm është -hmm. shumë paradoksale kjo kjo gjë është padyshim që është interes publik ai incizim edhe nuk e di kush e ka bën, nuk e di kush e ka publikuar, por shumë i ka bë për shkak se është interes publik edhe duhet të publikohen të gjitha të palarat e profesorëve e kujdiune, hoxhallarve, e, e gjithë këtyre të paprekurve të kryeministrave, të politikanëve, të figurave të shenjta mësuesve, se nuk e diunë çfarë. ë Ilir nga një popull i të edhe të njëshit, një popull i, i dëmë thëni, protestave të të edhe të njëshit në Kosovë, i cili ndryshoj tërsisht bëri disa ndryshime shumë të dhaja nga një paknacë e vogël në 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 mëzë të cilat u morën si pretext në mëzën mëzën e studentëve të Universitetit të Tetovës, nga një popull i cili ka protestuar në vitet e 90-ta në, në Shqipëri dhe ka ndryshuar komplet sistemin nuk pritet që të ketë numër ashtë vogël të të protestuesve. Mm -hmm. Nuk jam i kënaqur me me studentët të cilët vendosin të protestojnë, nuk jam i kënaqur me numrin e tyre. Pa dyshim që duhet të ketë më shumë student. Mendoj që sistemi uh, politik në vendin ton edhe gjithë kjo status quo ja për ndervite u a ka shpërlat runin edhe të rinjve edhe i ka vendosur në një kom, pra në një, një gjendje komforti, e, edhe të njëjtit të vendosin që të mos protestojnë ose do të thënë njëra arsye se pse të rinjt nuk protestojnë sipas mejo është absolutisht kjo kjo zona e komfortit në të cilën ata gjenden, edhe nuk dëshirojnë ta prishin ratin përderisa ne protestonin, unë shija që kafenet ishin të mbushura anash, mm -hmm. edhe mbaj mend që edhe filluam të bërtisni, mos na shikoni por na ndihmoni, po për, për, për serio nuk arritëm që ti qëmë ga tavolinat edhe të, të protestojmë. Uh, dhe me thonë, përveç uh, mos dëshirës, mos pasjes e dëshirës për të prishur këtë uh, zonën e konfortit, me ndoj se studentët edhe të rinjtë në përgjithsi, nuk protestojmë për shkak se një numëri mathë për e tyre fatkesisht edhe janë përshtatur me, me me sistemin, me mënyrën se si funksionon vetë gjë. Është targjë e përgjithshme, siç thave ato persona që i shkruajnë lajmet, kur thon, a be çka pse? A be kur Nuk nuk, gati, nuk do të dalim psef. pa. Psef. Ose Cfale? ka ana tjetër është edhe sinqerisht ka rreziqe. Unë mesa kam dhëna për personave <coughs> që kanë protestuar te për protestat që ishin aso kohë e para disa viteve, bëhet fjalë për telefonata, bëhet fjalë për kërcënime, bëhet fjalë për numra të paditur, domethënë kështu pa njohshëm telefon që thirrim, bëhet fjalë për presion e pastaj bëhet fjalë për do të ngelja akademike, bëhet fjalë për shumë sene të cilat Besoj që i shtypin studentat edhe me nëjë, sa shtarë si shumë e shëndohesh për mos të tarën protest, ase. Jo, nuk i, i, faktisht, vin... nuk me ndoj kështu, jo, uh, nuk me ndoj që është arsi e shëndohesh për të mos të dalën protesta. Uh, me ndoj që rezicet edhe gjithë këto mu më knaqin edhe më japin një adrenalin dhe motivojnë që dalë të <laughs> <së> të <mbushet laughs> dhe të mobilizoj. Mbushën <laughs> të mbushën edhe të mobilizoj sa më shumë njerës që dalin në, në, në protesta. Në protestat e të, -të njëshit në Kosovë, studentët, uh, ditët e para kur filluan të protestojnë, nuk ishin shumë në numër. Megjithatë, kur rreziqet rriteshin edhe policia filloi të maltretojë edhe të mm -hmm. burgosë edhe të të përdor të gjitha të forcën e vet ë kundrejt protestuesve, këto protestues Muhamet nuk e, u stepën edhe nuk e, qëndruan në shtëpi por mobilizuan edhe më shumë. Do të thonë përkundra se gjitha këto rreziqe edhe gjithë gjithë ky presion i shtetit i mobilizoi që e, sot ne flasim për 81-shin si një protestë në më të pra ka pasu në të gjitha qytetet rreth 1 milion protestues. Mm. Domethënë, mm në Kret Kosovë kanë dalë dhe i numri i plot është rreth 1 milion. Unë besoj fat fatmirësisht që numri i i, i protestuesve ka qenë shumë më i madh se sa sa 1 milion, por ndoshta ju pëlqen të thuhet se është 1 milion. Domethënë, si do mos sot, sot nuk besoj që përbalim me, me, me ato, me ato farë uh, rezice. Në uh, rrugët i kemi të, të hapura për të protestu, uh, Mohamed, as nuk në ndalon, këto janë edhe, dhe me thënë, shpesher edhe ngushlojnë vetën me këto farë fjales, unë nuk protestoj për shkak se do ma bëjnë këtë, do ma bëjnë atë, jo, dhe me thënë, ti nuk proteston për shkak se ti nuk ke vedje të lartë, uh, për shkak se uh, njerëzit cilët protestojnë nuk konsideroj se kam vedje të lartë, qytetare edhe janë qytetar të mirë, uh, për shkak se Tanzaninën edhe arrin ta dallojnë që heyu nuk diçka nuk është në rregull me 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 vendin ton ku ne protestojmë